Në ditën e 17 të grevës së urisë, gratë naftotare i kanë bërë thirrje edhe një herë kryeministrit Edi Rama, kushtin e vetëm që i nxjerr ato nga ngujimi. Dita që Edi Rama do dalë në sheshin para rafinerisë së Ballshit si kryeministër e t'u jap zgjidhjen për pagat, thonë se mund të shënojë mbylljen e grevës. Nëse shikojmë kryeministrin tutje sheshin, ne do dalim aty bashkë me ta. Dhe atëherë mund ta prishim grevën. Do negociojmë, se ai tha do negociojmë, apo ai është burr tani. Burri sa ha fjalë. Përkundrazi, protesta ekstreme thonë se do të vijojë. Jemi shumë keq. Po na vret stresi. Po nga greva nuk dalim. Kreu i qeverisë në vazhdimsi e ka konsideruar çështje private ato të pagave të naftotarëve të Ballshit, ndaj gratë naftotare sqarojnë kërkesën që kanë për institucionet e shtetit. Se e merë si kur ne po i kërkojmë llogari shtetit këtu. Shteti duhet bëj detyrën e tij. 17 ditët e ngujimit ua kanë rënduar shumë gjendjen shëndetësore. Njëra prej tyre u rikthye në grevë pas 3 ditëve në spital, por për të treguar hallet, tregon se ilaçet që i dhanë nuk i mori dot. Ka mundë të marrë ilaçe vetëm për 3 ditë. Aq lek mundohet në. Para se gratë të futeshin në grevurie për të njëjtat kërkesa aty që ndruan të ngujuar burrat naftotarë, por kreu i qeverisë në të dy rastet e ka bërë të qartë se ai do tulet për negociatat vetëm pasi protesta ekstreme të ndalet, çka nuk pranohet nga punonjësit e naftës, të cilët thonë se janë mashtruar më parë me këtë skemë.